do të vinë në skena ai forti i Kalifornias. Ku kemi të fortë neve? E pra fix bosin legjendar Laçianin, Francin ton, i cili ka vendosur që këtë radhë ta marrë Gjildën me vete dhe të shkojnë për të shijuar plazhet e Palma de Majorkës. Ka vendosur të bëjë gjithë këto shpenzime vetëm e vetëm sepse më në fundi mblodhi forcat dhe ai do t'i propozoj Gjildës. Por i ndodh një e papritur. Gjilda me vete ka marrë edhe një tjetër person. Se si do të shkojë? Ndiq. Ja caru nervat. Mos fal hisë. I jav s'ke me full, vërlesht. Po ta shpjegoj u Francis Jo s'du me pëse morë me vete, oj shose. Ja pra këtë do të shpjegoj. Nuk më linin të shtëpis të via vetëm. Duhet a merja se zbën, në mënyrë që të vini me pushime. Ishte e vetja mënyrë. Po si ishme të merë se zbën. Oj, rëp të bo, shiko këtu. Thuj mos dalin nga dhoma, rëp, një javë resht. Se rëp të motrat do të amys në deta. Jo, për zoti nuk dobi, do rritë adhoma. Do t'i pësoj... On! Ho, ratë se kese, herdi. Si jeni, me në fundë se nuk e gjeja dozë. Ku je o Franci, o Gëndrish? Qeco, s'ka nevoj me pusë, pusë, jam me koronavirus. Lërgo, lërgo. Lërgo, shosje, hes. Si kaluat juve? Shumë kes kalu. Franci... Bukur të. Bukur, bukur, ku të rri unë rëpë? Pa, hajde ullu këtu, hajde këtu në mes. Këtu ullu moj. Hajde këtu ti me kushirën tate, hajde këtu. Hajde këtu. To, rëpë të botat. Rëpë të botat. Do të qëj me flok vjotës në Shqipëri, rëpë të botat. Po, unë paguva 8.000 euro në Palma de Mashurka për të bo sef, ne. O, Franci, Franci, si fillime ka Palma de Mallorca, jo de Mashurka. Sa shtu pra thash, Palma de Mashurka, hetë më të sarë nervët, si jam e të sarë u bëllë. Po, qatë bëja më të... Shisi, kësi jelë kushërirë, shisi është, si i lirmetat në kodë vetë. Ta shi ju të më thoni mëja i qinë erë falem nërit, se unë do disha të tregu qamë së bjenja dy së tjena, edhe më taksirat e rda këtu ta shi me ju. Po, pëse s'dole, moj të mytë E, thuj mos më flasi, rëp të botat, si qëmë pre... O, ti pëdale, se më bërë e piste kam Arpani! Qa e dres? Aj, po mi kera Versaces dhe ti e disa të robë kërë më shkën parfumit, d'akord? Po, d'akord. Fëll me këte. Edhe... Freskoni të në plash se është shumë vapë. Qa është kjo? Dhalë, e kam sëmë nga Shqipria. O, e ti shose. Jena në Palma de Mashurka me shojse, nuk jena katonar. E me që kam të suat? Shka hedres, mos zirë budalise se bulë reputacionin mu. A ka mund si shojse, sefshmu, little ilirmet, fol me këtërëm. Sa ta gëllik pas keni jura, apo deshët? Dil pa këtu, dil pa këtu. Arsyja pëse të këra Artur, mos se shkot, si kejë mërzit shumë, rëm. Arsyja pëse këra Artur, se u dojë të thojë, diska te për emocionu, se rëm. Po? Ta shi, u dojë të thojë aty. Se unë kam ca korëm të motrat, që kam dirë një diloj sensacioni për te. Franci, urdra! Se të fresko, në plajsh! Sa është kjo të shi? Sa është kjo? Ku të asojëm këte të shi? Haje, mo haje! Kush do zedhi vëndin e kësaj? Kush do të zedhi? Thuj kësaj, rëp, do jak pus dorën, do e montojnë sy, po boni move prime tila. Qa kam? Ta ta gërlik pas këni ju? O ti shoj se, pëse shkën dhobrë plahesh? Ja, pas kënë arme ne këtë dhomë këtu, pase, kush dhe e rujt gjitën? Ne, lërë, më Franci, lërë, po thoje ti që ti filluar që... Po thoja unë, po thoja unë, se ka disa kohë se jo provo emocioni për te. Pra kam emocion për ty, rëpë, se kam zërët me ta thanë, rëpë. Se gjitha të ku... Proteina me mjesë, hajtë. Unë thash ku shpordi, rëpë, pasa që më vese. Proteina për mjesë? Ska. Na, se e këna pagu leto tu. O, shosje, po pëse ke marrë buk me vete, mërëm? Ne këna pagu 8.000 euro me hangrë si bosa, mërëm. Jo, mëse, du me ingelu në borë që kërkujt, haje, haje, haje.
Orë rëpë të botët, e shiko se... Po bullet, po bullet takikardia, rëpë. Po bullet takikardia, rëpë. E kam pistoletet e karikume, po shazlonit, rëpë të botët. U ka marrë me bashkë sjefra, ti mu marrë me këtë katonarë, këtë shtagisën e vogë, shisi fi... Ku shko në veshme si shtu e, ta shipo të shofun. Ku të shku e veshme si shtu, ti me budale. E? Plazh jemi më frati. Sa plazh jemi? Atëherë ku duhet me vesh golf nuk e vesh. Se s'ki vesh golf, me budale. Shofi to, këto katonarë të palma dhe bashurë kësë ty. Balkonin jashtë. Franci, po i kemi ardhë në plazh, me franci, sot jorgand me vete të marrë në plazh. Me sa dush, moj, mbulo. Shi sa bukur e shvesh, ka leze, e vetë me zëmë për cilë e respektoj. Si burë, shi. Na, caru nervat. Ha, po të përqenoj si ka bjeti. Në kujo? Po të përqenoj bjeti, do me bërë e selfie. Po, po, po. E, katonarja, drej, kod Viktoria, betet kod Viktorër. A, shush, ja sa ta regulojme dhe këtë. Si shqiptar, nuk kanë shef mu knas vetë, po duhet me bërë fotografi, mu knas dynjaja. Po, do ma japë është pak telefonin bërë të selfie të tregë, njerës dhe që kam marrë. Ishala me kashët i Francis, u lodha unë të shku me pushime me pëqunat e botës. E, ti Që e kam shoqëruar pra Gjildën. Njësët vertë. Se të folë, bëj, kur, gjatë cilës për i udhërëm? E gatrova me një tjetër. A, da, gatrova me një tjetër. Filoj dhe era, filoj. Se të bëmë, jo. A? Se të bëmë, se të kam foto. Sa për kam foto, tashi? Na kam edhe neve, që të bërë që kemi që në bashkë. Sa për fotografojë, tashi? Veten, mo. Veten, ftyren. Po. Po pëse të zjerë bëthe këte? O, Franci, ti nuk me vesh, po. Këshu është stili, po. Pëse të zjerë mullasën këte, kur fotografojë veten? Po, këshu bëjë foto të sot. Po, kur ka ftyren, pëse s'ka për ftyra, kur rritë drejtë këshu? Jo, pra, jo, ftyra. A s'du Pashtë ta kishim një kujtim. Ta kishim një kujtim, jo? Kam i pytje shumë serioze, ma boni alal. A ju kujtojt që ka qeni mal, këtu mrapa i mal, kur vishim në matot shpis, e shimshim kishim i një mal nga mrapa? O, katonari adresi, pash, është këm i kavaj se jo me budale. Nena palma dhe ma shur ka me budale, këna është zutë të të bjerë, mërë. Me arë mrapanica jo të drejkë të mërë, ti që që... Na faqë, na faqë. A, kuku për ju, rëmë. Po franci lehet e po. Lju, që se... Se të bëmë, rëmë. Mos prek me dorë, më ti. Mos prek me dorë, më rëmë të bëmë, kja caru nërëvan. So, hëndres. Ku të shkoj, më? So, për shazdoj, të hëndres, më kja caru nërëvan. Që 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 të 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 O, Franci! Dëshmori policit. Shiko se do të ndryshojmë taktikrëm, se këtu ja shtetit fusit burg. E dashur kushërire. Më thuaj. Se dhe era si qpisë, rëfte botrat. Shiko, këtu afer është një akuarium me krokodila. Oh, sa të buku. Ta shi bosi ka pagu 1.000 euro se ti, personalisht, vetëm ti, qkosht t'i shofësh. Ika! Prit, prit. Se? Kam pagu edhe 1.000 tjera ekstra. Se jo vetëm t'i shofër shumë, po t'futesh bash me krokodilat dhe t'lës një bash. Gati, po shvishem. Jo, jo, mos është, jo, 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 qaf shmu. Sa shmu në nëzjerën nga hoteli, po u zveshe ti. Ja, po përë. Jo, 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 fillon, fillon uragani, ro, po u zveshe ti, mos u zvish. Unë ka marrë të lartë, jo, jo, smurë mund, po u zveshe ti, mos u zvish. Ja, po shvishem. Jo, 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 qaf shmu. O, rop, thuj, mos shvishe, trap, se m'ka paniku, rop. Po, mos u shvish, mi, mos u shvish. Po, që kemi që që për te? Po, si që kam, po, që kam të shvish, u ka marrë nuk dunë. Po, jo, mësh, o, rop, dhe motër, mos u shvish, rop. Mos u shvish, shko të krokodili dhe jetoj lumë tërbë krokodili. Qaf shmu? Po, ik, moj. Po, ik, moj, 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 ik,